Raporti i Komisionit të Venecias për drejtësisë çmonton kapjen e këtij sistemi nga politika. Me këtë konkluzion kanë dalë ekspertët e Partisë Demokratike, Eduard Halimi, Enkelejda Libeaj dhe Gazmend Bardhi. Gjatë një bashkëbisedimi me gazetarët, ekspertët thanë se çdo gjë është e qartë, kërkohet reformë gjithëpërfshirëse, radikale dhe urgjente. Përsa i përket emërimit në sistemin e drejtësisë me shumicë të cilësuar, ekspertët e PD-s ndajnë të njëjtin mendim si Komisioni i Venecias. 84 vota nuk sigurojnë pavarësinë e institucioneve. Formula me 3/5 nuk siguron pavarësinë dhe panshmërinë e kandidatëve, por çimenton, thot Komisioni i Venecias, ndikimin që mund të ketë ky grupim majoritar në emërimet në sistemin e drejtësisë. Komisioni i Venecias ka thënë këtë gjë. Nuk funksionon një shumicë prej 3/5. Për arsyeën e thjeshtë, nuk garanton një pjesëmarrje substanciale të opozitës. Ka 1001 instrumenta, mjete, e cilat mund ta përmbushin këtë lloj shprehje. Komisioni i Venecias evidenton se ky proces nuk përjashton mundësinë që procedura e rivlerësimit të keq përdoret në praktik në funksion të ndikimit tek gjyqtarët apo prokurorët për çështjet të veçanta. Por demokratët thonë se nuk do të ketë draft të ri, por një draft i punuar në themel të tij. Draftet do të kenë ndryshime thelbësore që do të vinë nga propozimet e bëra nga ekspertët e opozitës, nga raporti i Komisionit të Venecias, si dhe në mënyrë të padiskutueshme dhe nga gjetjet që kanë dalë në tryezat të rrumbullakta. Në muajin gusht, Partia Demokratike depozitoi 300 rekomandime e më pas ju drejtua Komisionit të Venecias, veçmas pasi palët nuk u dakordsuan për një draft të përbashkët. Pak ditë më parë Komisioni i Venecias publikoi rekomandimet për reformën në drejtësi në Shqipëri.